Shë ku jam në Shkodër, locën teme, shi sa bukur është. Me Kjaritën. Kjara, qa thuhet në Shkodër, desh? Nadia Miro, Shkodër. Nadia Miro, njes më i, natën e mirë thuhet. Që zoti. E gati me çuna, që ku janë çuna, to për klipin. Atë mashat liga, coming soon, coming soon. Ku e është Scorsese ai që thënë aty. Qoftë se nuk del hit kjo, ky zotëria këtu, i madhi, Nurteli, nuk ka se jep dorëheqjen, e kupton se ka të atë projekte, po shumë do mërzitet. Edhe ky nuk ka mësu mu mërzit. E vërtet. Si që ka nga do jetë, a do jetë balada, a do jetë ritmike, a do jetë kështu, a do jetë ashtu, unë nuk ja them, sa është kanga e tij, po ky, u ja vlen me thonë një fjalë ky, me atë fjalë ne e kuptoshi halal, vetëm një fjalë ke me thonë, Afro. Afro. Afro ka. Të si, afro, afro mu afru, apo afro për Afrikë, këto dhe të tjera, Afro. Jam shumë e lumtur që i gjeta. Gjithmonë kam punuar me një burrë që popull të Shqipërisë sa herë që ka dalë. Pra e punuar shumë. E din që veri jug sonte kanë ja qitë flakën Tironës tonde. Kanë ja qitë flakën. Ku është veriu? Kush është në veri? Në Kosovë, Tjetër? Shkodër, Bravo, po në jug? Vlorë, Bravo! E qysh ja qesim na timin? Se di. Ku dilni vetë pa telefon? Ku dilni vetë pa telefon? Miq të dashur, siç ju kam thënë edhe brenda shtëpisë së Big Brotherit, unë pasurinë më të madhe kam familjen time. Dhe ja kush jemi. Uuu, gëzuar! Gëzuar, gëzuar, gëzuar të gjithëve. Kjo është familja ime e madhe. Dhe më së shumti janë familjarë që të mbështesin gjithmonë në çdo rrugëtim, sukses, hidhërim, gjithçka që ne kalojmë në jetë, pa familjen asgjë nuk bëhet.